अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين रमज़ान का आखिरी अशरा भी बड़ी तेजी से गुजर रहा है। इस अशरे में दो चीज़ों की तरफ मुसलमान ज़्यादा तवज्जो रखते हैं। 10 ditë i fundit e Ramazanit po kalon me shpejtësi të madhe drejt fundit. Muslimanët në këtë 10 ditë të fundit u kushtojnë rëndësi të madhe dy çështjeve. E para është nata e Kadrit, ndërsa tjetra është Xumatul Vida ose thënë ndryshe Xumaja e Lamtumirës. Nata e Kadrit sigurisht mban rëndësi të veçantë, gjë që vërtetohet vetë nga Kurani famlart. Kurani famlart e përmend atë, ndërsa thënit e profetit sallallahu alaihi wasallam shtjellojnë rëndësinë e saj. Megjithatë, për sa i përket Xumas së Lamtumirës, vetë interpretimi i sajuar i disa muslimanëve apo të dietarëve të tyre e kanë shtrembëruar konceptin e saj. Sot do ta përpiqem të tërheq vëmendjen ndaj këtyre dy koncepteve dhe rëndësisë dhe realitetit të tyre. Edhe për hutbën e sotme kam përfituar nga fjalimet e kalifit të dyut radhiyallahu anhu, pra do të mbështetem në fjalimet e kalifit të dyut radhiyallahu anhu. Për sa i takon natës së Kadrit, transmetuesit të ndryshëm kanë treguar data të ndryshme për të. Nëse disa citojnë datat si 21, 23 apo 29, janë edhe ata që insistojnë se ajo është data 27 e Ramazanit. Megjithatë, në përgjithësi respektohet ajo porosi profetike në të cilën thuhet se kërkojini natën e Kadrit në 10 netëshin e fundit të Ramazanit. Sidoqoftë nata e Kadrit është një realitet, madje sipas disa transmetimeve, Zoti i Lartësuar i kishte bërë të ditur profetit sallallahu alaihi wasallam datën e saktë kur do të binte nata e Kadrit, gjatë së cilës besimtarëve u jepet një mundësi e veçantë për pranimin e lutjeve. Por transmetimet gjithashtu na tregojnë se për shkak të gabimit të dy muslimanëve, data e saktë e natës së Kadrit doli nga mendja e profetit sallallahu alaihi wasallam, pra ai e harroi. Njohja e atij qasti nuk ishte diçka zakonshme, prandaj dhe profeti sallallahu alaihi wasallam e lindi dëshira që të tregonte gjithë muslimanëve atë datë që Zoti ja kishte mësuar vetëm atij. कि दो मुसलमानों की गलती की वजह से
ये मुय्यन तारीख Hadithi tregon se kur profeti sallallahu alaihi wasallam mësoi për atë qast, ai gëzueshëm doli nga shtëpia, का इल्म होना që të njoftonte edhe muslimanët të tjerë dhe edhe ata të përfitonin prej saj. Por आ हजरत kur ai doli jashtë, ndeshi dy musliman, कुदरती तौर पर ख्वाहिश पैदा हुई pra kishte parë dy musliman të cilët ishin përfshirë në një zënk, në një grindje. जमात को कि Profeti sallallahu alaihi wasallam me njëherë u angazhua ti pajtonte ata dhe tu azgjidhte mosmarrveshjen. Ndërkohë i doli nga mendja data e natës së Kadrit, duke ये इल्म दिया गया pra duket se profeti sallallahu alaihi wasallam ishte dashur mjaft kohë për t'i pajtuar ata. ताकि Aq लोगों को sa harroi datën e natës së Kadrit. Pra i kujtua profeti sallallahu alaihi wasallam se kishte dalë për të treguar datën e natës së Kadrit. Datë उनकी लड़ाई që ai tashmë kishte haruar. में मसरूफ हुए Pra, kjo hadith gjithashtu përmban fjalët se profeti sallallahu alaihi wasallam kishte haruar. लगता है Kalifi i dytë radhiyallahu ta'ala anhu ka komentuar se nga fjalët e hadithit duket se profeti nuk e kishte haruar, po ishte dëshira e Zotit që ajo gjë të zhduke nga kujtesa e tij. हाल जब आप दोबारा इस Aty profeti sallallahu alaihi wasallam ka arsyetuar se data e saktuar e natës së Kadrit ishte fshirë nga kujtesa तक वो मुय्यन për shkak të grindjes भूल चुके dhe mosmarrveshjes së dy muslimanëve. Pra, me që ajo mbeti e papërcaktuar, prandaj besimtarëve u duhet ta kërkojnë atë në netët teke të 10 ditësh të fundit të Ramazanit. हदीस के Kalifi i dytë radhiyallahu ta'ala anhu ka parashtruar një çështje mjaft të rëndësishme këtu. बल्कि Ai shprehet इलाही तसर्रुफ से se ai qast i cili i fal vlerën dhe rëndësinë natës së Kadrit lidhet të ngushtë me bashkimin dhe unitetin kombëtar. Pra, është një çështje mjaft e rëndësishme. या इख्तिलाफ Kur ne dëgjojmë këtë hadith, shpesh komentojmë duke thënë se po të mos ziheshin ata musliman, ne do të kishim mësuar në datën e saktuar të natës së Kadrit. लेकिन Por इसे रमजान के ne i kushtojmë shumë pak vëmendje faktit se kjo qast i cili i jep kuptimin natës së Kadrit është lidhur ngushtë me bashkimin kombëtar. Nëse një populli हम नुक्ता i mungon bashkimi, atij i mohohet edhe nata e Kadrit. रमजान में Sot duhet të pranojmë me keqardhje të thellë se shumica e vendeve muslimane fatkeqësisht veprojnë pas një unitet dhe harmoni midis tyre. कहा गया है Nëse në një anë populli ka shparur luftë ndaj vetes, पाक से ताल्लुक रखती है ndaj pjesës tjetër të popullit, në anën tjetër po ndeshet me qeverinë. Pra, jo vetëm që u është zhdukur harmonia, madje bëhen zullume, trusni dhe shtypje të mëdha, aq më tepër bëhen thirrje në mbështetjen e kësaj sjelljeje. मुय्यन तारीख है Është vetëm rrjedhoja e kësaj përçarjeje që edhe të tjerët guxojnë të veprojnë si të duan me muslimanët. वो घर Kjo është edhe shkaku i vrasjeve të palestinezëve të pafajshëm që bëjnë barbarisht nga Izraeli. Po të ishin të bashkuar muslimanët इतिहाद से dhe të ndiqnin rrugën e Zotit, vendet muslimane gëzojnë aq shumë fuqi bashkërisht që askush nuk do të guxonte të bënte këto padrejtësi. इत्तेफाक Edhe lufta ka ligje dhe parime. उससे Palestinezët nuk kanë asnjë fuqi përpara Izraelit. Nëse dikush thot se edhe Hamasi po bën krime dhe vendet muslimane duhet t'i ndalojnë ato, le të di se krimet dhe agresioni i këtyre dyve, pra të Hamasit dhe të Izraelit, ngjan me atë që godet me shkop, ndërsa në anën tjetër një ushtri e tërë të hedh predha me top. रियाया हुकूमत Vendet muslimane kujtojnë se duke bërë protesta apo duke bërë vajtim, ato kanë kryer detyrën e tyre. इत्तेफाक को Po kështu edhe vendet e fuqishme perëndimore nuk po luajnë asnjë rol në këtë konflikt. Duhet të ishin bërë përpjekje konkrete për ta ndaluar të dyja palët. Ne vetëm mund t'i lutemi Zotit, बस इस इत्तेफाक को që Zoti t'i nxjerrë të pafajshmit, का नतीजा है të shpëtojë të pafajshmit dhe të shtyprit nga kjo situatë e errët. कि मुसलमानों के खिलाफ Po kështu, Zoti i ruajt edhe ata musliman, të cilat po heqin vajtje dhe shtypje të rënda nga dora e muslimanëve të tjerë. Zoti i bashkoft me harmoni dhe unitet. वो कत्ल करता Në mungesë të këtij bashkimi, nuk mund të përmbushet as dëshira jonë për të gjetur natën e Kadrit. इत्तेफाक को इत्तेहाद होता Kur mileti privohet nga bashkimi dhe harmonia, तय हुए रास्ते atëherë i mohohet edhe nata e Kadrit.
तो मुसलमान ati i mbetet vetëm इतनी बड़ी ताकत ati i mbeten vetëm netët e errta. कि इस तरह Dhe fati i ersohet nga terri i gjatë duke ndaluar çdo lloj lëvizje dhe progresi. दवाबत होते हैं Nata e Kadrit do të thotë, ajo natë के मुकाबले kur parashikohet dhe llogaritet fati i njeriut. Pra vendosës se si do të gjykohet, si do të vendosë, si do të veprohet me atë njeri në vitin e ardhshëm. तो मुसलमान मुल्कों को उनको Pra करना चाहिए deri kur do të rritet njeriu? लेकिन Dhe çfarë zhvillimi do të arrijë ai? Dhe çfarë dobish do të fitojë dhe çfarë humbjesh dhe disfatash do të pasojë? और दूसरे Të gjitha këto vendimet për zhvillimin njerëzor merren në lejl, domethënë në errësirë. मुसलमान मालिक समझते हैं Hazrat Khalifi Dyut radhiyallahu ta'ala anhu duke lidhur वो बनाया गया këtë progres me zhvillimin trupor të njeriut, अपना किरदार shkruan dhe shprehet चाहिए se Kurani i famlart na mëson se zhvillimi fizik i njeriut realizohet në errësira të njëpasnjëshme. बहरहाल Pra bëhet fjalë për lindjen e fëmijës në mitrën e nënës. मजलूम और Mitra e nënës përbëhet nga disa shtresa errësirash dhe aty vendoset për zhvillimin trupor të njeriut. इसी तरह Nëse fëmia nuk zhvillohet normalisht gjatë kësaj periudhe, ai lind me disa dobësi और फसाद dhe mangësira të metat. अल्लाह ताला इन्हें भी अकल दे Është një fakt i pranuar se mjedisi i jashtëm i nënës ndikon te fëmia që gjendet në mitrën e saj. Po kështu edhe ushqimi i saj ndikon në të. से जो हाथ रंग Nëse ambienti rreth nënës nuk është i përshtatshëm, atëherë kjo sigurisht do të ndikonte në gjendjen e tij morale. Nga një herë edhe nënët që janë frikatësake lindin fëmijë që nuk arrin dot të bëjnë diçka në jetë për shkak të frikës që i pushton gjatë gjithë kohës. हो सकते हैं Pra, një mjedis i këndshëm dhe ushqimi i shëndetshëm indikojnë pozitivisht te fëmia gjatë shtatzanisë. Kjo është arsyeja pse Islami nuk ka pëlqyer, madje ka ndaluar agjërimin për një grua kur ajo është shtatzan. Pra agjërimi në atë rast i sjell dobësi मिट जाए dhe probleme fëmijës. Madje kjo është arsyeja pse Islami nuk mbështet divorcin, dhënien e divorcit gjatë periudhës së shtatzanisë. कदर बनते हैं Sepse divorci shkakton një dhimbje dhe hidërim të thellë gruas, gjë që rezulton me dobësi te fëmia. नहीं है Për të njëjtën arsye Islami ka përjashtuar dhe martesën gjatë shtatzanisë, sepse gjendja e saj emocionale do të ndikonte për keq और ये te फैसला किया fëmia. जाता है कि आइंदा साल में Islami उससे क्या मामला होगा gjithashtu i mëson वो कहाँ तक një lutje qiftit bashkëshortor बढ़ती करेगा për të mbrojtur nga mendime të djallëzuara, me qëllim që ato mos ndikojnë te fëmijët që lindin. इंसानी तरक्की के Pra, तमाम फैसले ata të dy duhet i luten Zotit që shejtani i cili vrapon dhe qarkullon bashkë me gjak në venat e njeriut të largohet prej tyre dhe fëmia të jetë i mbrojtur nga prekja e shejtanit. मौद ने इस्लाम Pra, shariati के कुरान करीम ka mësuar dhe ka udhëzuar për të mbajtur kujdes të veçantë gjatë kohës së rritjes së fëmijës. Sepse ai gjendet në një errësirë, edhe këto rregulla dhe këto udhëzime dhe porosi për kujdesin duhet të respektohen derisa vazhdojnë फैसला होता है errësira për fëmijën. Pra, edhe atëherë kur nëna i jep gjë fëmijës së vet, duhet të jetë e kujdesshme sepse fëmia është akoma i pavetëdijshëm ndaj botës përreth tij. ये तो साबितशुदा है Dhe për çdo gjë mbështetet te nëna e vet. कि माँ के ज़ाहिरी माहौल का बच्चे पर असर होता है Pra, edhe në këtë kohë kur nëna i jep gjë fëmijës së vet, बच्चे की është ndaluar që ajo të agjërojë अखलाकी हालत भी अच्छी për shkak të pasojës që mund të ketë fëmia në shëndetin e tij. Pra ashtu se zhvillimi fizik realizohet në errësirë, edhe zhvillimi shpirtëror arrihet në errësirë. दुनिया में कोई बड़ा काम नहीं कर सकते Çdo popull arrin po aq zhvillim shpirtëror sa të ketë bërë sakrifica në periudhën e tij fillestare. और पैदा होता है Kriteri për kozhatin e zhvillimit të tij është nata e tij të kadrit. Prandaj edhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë se sa më shumë Zoti e do robin, aq më shumë e sprovon përmes fatkeqësive. Ne nuk duhet të harrojmë se edhe ne kemi disa sprova इस्लाम ने dhe ato nuk janë përveç se nata e kadrit për ne. औरत को Fal këtyre sprovave ne priremi me përkushtim më të madh për ta gjetur natën e vërtetë të kadrit.
Njeriu vetëm atëherë jepet veçanërisht pas lutjeve dhe përkullet para Zotit kur goditet nga ndonjë fatkeqësi. Këto sprova apo nata e kadrit na bëjnë që të kalojmë me sukses të gjitha fazat e brumosjes, edukimit dhe zhvillimit shpirtëror. Por në qoftë se ne i shkatrojmë të gjitha kriteret e bashkimit dhe harmonisë, atëherë ne kur nuk mund të përfitojmë nga nata e kadrit. Por në qoftë se do të konsiderojmë këto sakrifica si pëlqimi i Zotit, atëherë do të vijojmë të korim suksese dhe do të fitojmë një jetë të re dhe do të shfaqemi në një trajt krejtësisht tjetër. Nëse do të kultivojmë dhe të ruajmë bashkimin dhe harmoninë reciproke, duke synuar pëlqimin e Zotit, atëherë sigurisht hapat tonë do të jenë gjithmonë drejt progresit. Pra, ka një çështje mjaft të rëndësishme këtu që ne gjithmonë do të mbajmë parasysh, që ne mund të kalojmë me sukses natën e kadrit vetëm atëherë, edhe ne mund të korim suksese dhe arritje të mëdha në jetën tonë vetëm atëherë kur ne respektojmë ato rregulla dhe ato metoda që janë të domosdoshme për të fituar natën e kadrit. Edhe në atë rast, edhe lindja e agimit shfaqet në mënyrë të jashtëzakonshme, duke sjellë arritje dhe suksese të mëtejshme për njeriu. Pra, për të fituar nga bekimet e natës së kadrit, ne duhet të kemi parasysh dhe duhet të respektojmë disa metoda dhe disa udhëzime të saktuara. Nata e kadrit është ai çast i sakrificës i cili fiton pranimin dhe pëlqimin e Zotit. Pra, është ai çast i cili përmes të cilit njeriu fiton pranimin dhe pëlqimin e Zotit. Nuk ka ndonjë marrëveshje më fitimprurse se sa kjo. Pra, duhet të përpiqemi për t'i ofruar ato sakrifica që janë të pëlqyera dhe të pranueshme tek Zoti. Në betejat e Islamit, për shembull në luftën e Bedrit, u vran edhe mosbesimtarët, po edhe muslimanët u vran. Por vrasja e jo muslimanëve nuk ishte nata e katrit. Sakrificat e tyre nuk ishin në shkallën e natës së katrit. Por ishte martirizimi muslimanëve që kishin arritur shkallën e natës së kadrit, sepse Zoti i kishte pranuar sakrificat e tyre. Nëse Zoti nuk e sakton shpërblim për ndonjë sakrificë, atëherë ajo nuk arrin gradën e natës së kadrit. Ajo është dënim dhe ndëshkim, ndërsa nëse Zoti vlerëson mundimin me një shpërblim, atëherë ajo është nata e kadrit. Pra, errësira, sprova dhe hidhërim. Dhe Zoti ka premtuar që do të shpërblej për to, për çdo sakrificë, për çdo errësirë dhe për çdo sprovë. Allah lartësuar ka caktuar disa momente në jetën e njeriu kur ai duhet të ofrojë sakrifica dhe pastaj ato mbeten përgjithsisht të pranuara në sy të Zotit. Edhe Xhamati Musliman Ahmedia është dëshmitar i këtyre ngjarjeve. Në mjaft vende muslimanët ahmedian po përballen me situatë të vështirë. Por këto rrethana të vështira dhe kjo gjendje e pa favorshme lajmërojnë për lindjen e diellit. Edhe për shkak të kësaj natës së kadrit, pra një periudhë të stërgjatur të vështirësive, po linden xhamate të reja në çdo vend të botës, në çdo qytet të botës. Pra, po themelohen xhamate të reja në vende të ndryshme të botës. Prandaj për të fituar dhe për të grumbulluar sa më shumë bekimet e kësaj nate të kadrit, duhet të betohet secili nga ne se do të bëhemi më të bashkuar se kurrë. Dhe nëse gjenden disa përqarje, mosmarrveshje apo plasëritje në marrëdhëniet tona, ne do t'i ndreqim dhe do t'i meremetojmë ato. Ne duke bërë shembulltyr e fjalëve të Kuranit, Ruhamau bainahum.
Pra të mëshirshëm me njëri tjetrin, do të tërheqim bereqetet e natës së Kadrit. फैसले तो अल्लाह ताला ने करने हैं। Pra, në këtë Ramazan të madhrueshëm, të bekuar, duhet të përpiqemi që të japim fund edhe hasmërive dhe konflikteve tona individuale, me qëllim që të përfitojmë edhe në mënyrë individuale nga bekimet e natës së Kadrit. मतला फजर Po kështu ato suksese, arritje, progrese dhe bekime, të cilat Zoti ka caktuar për të fituar bashkërisht, Zoti na bëft që të marrim pjesë edhe për tyre. बस लैलतुल कद्र Ne duhet të dimë që ashtu siç po shtohen इन बातों को हमेशा सामने रखना। vrullshëm bekimet e Zotit të lartësuar, po ashtu edhe kundërshtari po ngre barriera dhe vështirësira në rrugën tonë. Ai हालांकि हम do të tentojë të ngri kurth për ne. से बढ़कर और कोई Nuk do të menduar që kjo situatë gjendet në ndonjë vend të saktuar. Zjarri i smirës mundohet कुर्बानियों की me të gjitha fuqitë që të pengojë progresin, इस्लामी जंग por si harriqi i natës së Kadrit na lajmëron për mbrojtjen nga ndikimi i tyre मारे गए, dhe për pranimin e lutjeve për progresin e xhamatit. लेकिन Pra, derisa do të vijojmë të përshtatim gjendjen tonë në përputhje me pëlqimin e Zotit, कद्र नहीं ne do të vazhdojmë të tërheqim bekimet e natës së Kadrit. होना Qëllimi, përpjekja dhe dëshira e besimtarëve duhet të jetë për të quar progresin e xhamatit në ato nivele të larta, për të cilat Zoti kishte premtuar me sytë të premtues selam. Pra derisa ne e lidhim veten tonë me xhamatin e Mesut të premtues selam मुकर्रर नहीं करता, dhe përkojmë जिस तकलीफ की खुदा Mesutin e premtues selam, करता atëherë कद्र नहीं है, për të fituar nga bekimet dhe progreset dhe arritjet अजाब है। që ka paralajmëruar ai, ne gjithashtu duhet të përmbahemi këtyre dy çështjeve të rëndësishme për të cilat kishte ardhur Mesih premtues selam në këtë botë. Ai thot जुल्मत që unë kam ardhur për dy çështje. E para që njeriu të lidhet me Zotin देने का अल्लाह ताला ने फैसला dhe e dyta që njeriu të përmbush të drejtat e njeriu tjetër. Pra këto janë dy çështje, këto janë dy përgjegjësi dhe detyra të rëndësishme me të cilat Zoti na ka ngarkuar. जो कुर्बानियां Pra करे ne jemi ngarkuar me këtë detyrë që t'i lartësojmë edhe nivelet e ibadeteve tona. Po kështu edhe t'u japim fund इसके नजारे देखती है, konflikteve, hasmërive që gjenden midis nesh dhe t'i përmbushim të drejtat njëri tjetrit. Kur nuk mund të ndodhë që ne të përmbushim të drejtat e njëri tjetrit, edhe njëkohësisht vazhdojnë të ekzistojnë mosmarrveshje dhe konflikte midis nesh. की खुशखबरी दे रहे Prandaj, duke i përmbajtur këtij parimi, हैं, नतीजे में ne duhet të kuptojmë rëndësinë dhe thelbin e natës së Kadrit, शहर में edhe të përpiqemi për të fituar dhe për të gjetur atë. अहमदियत Mesihu premtues selam duke përkufizuar natën e Kadrit, ka thënë नई नई जमातें कायम होती चली जा रही हैं। se nata e Kadrit është koha më e pastër, më e qiltër dhe më e dëlirë në jetën e njeriu. Pra, ne duhet të përpiqemi për të gjetur atë qast të natës së Kadrit बरकत समेटने के me qëllim që të pastrojmë dhe të dëlirësojmë jetën tonë. हमारा आपस का इत्तेफाक व इत्तेहाद Dhe vetëm ajo natë mund të jetë nata e Kadrit, e cila është e denje për të pastruar jetën tonë. पैदा हो रहे हैं, दरारें पैदा हो Çështja e dytë që dua të trajtoj sot në hutben e xumas lidhet me xuman e lamtumirës. Për të janë futur lloj konceptesh dhe shpikjesh në fe. में Megjithatë, është mirësia dhe favori jashtëzakonshëm i Zotit të lartësuar ndaj nesh që na mundsoi që të pranonim Mesuhin e premtues selam, pra imamin e kohës. लैलतुल कद्र से Dhe ai na liroi nga këto koncepte të shtrembra. कद्र के जो फल, जो कामयाबियां, Dhe çdo musliman ahmedian duhet të lirohet dhe duhet të largohet nga mendimet dhe nga konceptet të tilla të pa baza, उनसे भी हम हिस्सा ले सकते të trilluara në Islam, të sajuara. हैं कि जो जो Për ndryshe, ai nuk ka asnjë dobi në qoftë se ai nuk distancohet nga mendimet e tilla. इसी तेजी से Një pjesë e mirë nga muslimanët jo ahmedian kujtojnë që në qoftë se ata marrin pjesë në xhuman e fundit të Ramazanit, atëherë atyre u shluhen të gjitha namazet që ata kishin lënë चाहिए apo nuk kishin falur. तुम ये मत Pra,
हसद की vetëm duke marrë pjesë në këtë xhuma, ata shluhen të gjitha detyrimet e tyre. अपनी पूरी कोशिश करती Vetëm me një hutbe, me 2 rekate, duke falur 2 rekate, ata kujtojnë që njeriu pastrohet edhe i hiqen të gjitha ligësit, edhe gabimet dhe mëkatet. Pra, të gjitha ato gabime që ai kishte bërë gjatë kësaj periudhe, njeriu arrin të shlyejë atë, të pastrohej, të zhduk ato përmes faljes së xhumas së lamtëmirës. अपनी हालतों को Në mendimin e këtyre njerëzve, e gjithë besimi i tyre në Zot gjendet vetëm në 4 sejdë. कदर से भी फैज पाते Edhe kanë bërë mirësi dhe favor ndaj Zotit और कोशिश që और ख्वाहिश ये duke bërë këto 4 sejdë की तरक्की को kanë ngritur dhe kanë mbrojtur njëshmërinë e Zotit. वादे खुदा ताला ने Pra, ata që vinë në këtë xhuma me këtë nijet, me këtë qëllim, इस्लाम ने nuk fitojnë asgjë nga xumaja हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम e lamtëmirës, as nga Ramazani dhe as nga Nata e Kadrit. Nata e Kadrit तरीक से dhe kjo xhuma, vlerat e kësaj xumaje dhe vlerat dhe bekimet e këtij Ramazani do të jenë për të tjerët, për jo për këta. में आ जाता है Duhet të dimë që porositë e Zotit mbajnë mirësi për ne. हमें बताएं Edhe duke zbatuar ato në jetën tonë, ne fitojmë për atyre, kemi dobi për atyre. Ato nuk janë me imponim apo detyrim, इंसान që njeriu të kërkojë hile apo arsye për t'u shmangur. Njeriu kërkon hile ये दो काम हैं edhe përpiqet हमारे जिम्मे t'u shmanget atyre gjërave që janë si ndëshkim, që janë si gjop për ta. को मिटाकर Asnjë njeri i mençur दूसरे के हक अदा कर nuk kërkon hile भी तवज्जो करें për të mos vepruar ये हो ही नहीं सकता një gjë që është e dobishme për të. Kush dëshiron të mos ketë fëmijë? इख्तिलाफात भी कायम Kush dëshiron që ti mos largohen problemet e tij shëndetësore? चलते रहे Kujt i pëlqen që evlati i tij të mbetet analfabet? वाले भी होंगे Kush pranon që të afërmit e tij të mos gëzojnë asnjë lumturi apo mbarsi? लैलतुल कदर की Kush dëshiron që fëmijët e tij të mos kenë asnjë status në shoqëri? जगह इस तरह की तारीफ Pra njeriu kërkon hile dhe arsyetime për gjëra të kundërta që janë të dëmshme. से असफा है Njeriu kërkon hile për të shmangur dhe për të shpëtuar nga vështirësitë. ऐसी Por në qoftë se ne तलाश करने की kërkojmë hile, bëjmë hile लैलतुल कदर हो dhe kërkojmë arsyetime पाक करने वाले për të shmangur porositë e Zotit, atëherë kjo do të thotë që ne i konsiderojmë porositë e Zotit si një ndëshkim apo një breng, है इसके बाद maazallah. Ndërsa तसव्वुरात porositë dhe udhëzimet e Zotit të lartësuar dhe çdo fjalë dhe çdo porosi që buron nga Zoti janë për hidajetin ton, janë për udhëzimin ton, janë në mirësinë dhe हमें पाक किया në dobin ton. और इन ख्यालात से Prandaj na duhet होना चाहिए t'u japim rëndësi të veçantë बहुत से dhe kushtim të veçantë këtyre porosive të Zotit të lartësuar. के आखिरी जुमे में Këto porosi, हो जाएं qofshin ato që lidhen me ibadetin apo me çështjet e tjera, të gjitha këto janë në dobin ton. नमाजें उनकी भी Prandaj, nëse kujtojmë se ato janë si gjob apo detyrim, atëherë kjo na privon nga bekimet e tyre. और 2 रकत नमाज Duhet të dimë gjithmonë पढ़ के se ai i cili na dhuroi na fali jetë është Zoti. Ai i cili na dërgoi në këtë botë është Zoti. ये पाक हो जाएंगे Ai Zot dhe krijuesi un ka saktuar edhe një qëllim për jetën tonë. कि जो Dhe ai qëllimi është wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. ये आखिरी जुमा Pra Zoti thotë që unë i kam krijuar gjindet dhe njeriun me qëllim që ata të më adhurojnë mua, të më binden mua, të më nështrohen mua. के ख्याल में Pra kur qëllimi i jetës së njeriut është उलूहियत wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, pra सजदों पर मुनहसर që njeriu të adhurojë Zotin, atëherë ky qëllim nuk lidhet me një ditë të saktuar, nuk lidhet as me një xumë të saktuar, करके उसकी por lidhet në ngushtë me çdo falje dhe me çdo xumë. बस इस नियत Madje përveç këtyre njeriu edhe ना जुमा sipas mundësisë dhe sipas fuqisë së tij, ना रमजान को me anë të faljeve nafile, लैलतुल कदर përpiqet उनके लिए कोई फायदा है të fitojë afërsinë dhe afërmitetin e Zotit të lartësuar. हमेशा ये pra, सोचना चाहिए कि खुदा ताला Një besimtar i vërtet dhe i sinqert gjithmonë përpiqet të zbatojë porositë e Zotit të lartësuar për te fuqisë së tij, për te mundësisë së tij. Madje
veçanërisht ibadeti I cili është qëllimi I bazë I jetës së njeriut, ai चीजों के लिए तलाश किए जाते हैं I kushton vëmendje të jashtëzakonshme. कोई अक्लमंद इंसान Pastaj उस चीज पर अमल न करने के dobia e këtij ibadeti, e këtyre adhurimeve janë për ne. Pra ne vazhdimisht përfitojmë nga dobit e këtyre ibadeteve. उसकी बीमारियां अच्छी Raporti midis besimtarit të vërtetë dhe Zotit është një raport miqësor. से महरूम रहें, Edhe në këtë raport उसके करीबी duhet të dimë और दोस्त që काम न पाए, ky raport miqësie është reciprok. इज्जत पाने वाली न Pra, të dyja palët pranojnë dhe binden për dëshirat e njëri tjetrit dhe I pranojnë me sinqeritet me besnikëri. ले इंसान या Dhe jo kështu करता है që një shok të bind apo të detyroj tjetrin për t'i pranuar dëshirat e tij. अगर हम बहाने तलाश करें तो इसका मतलब ये Prandaj këtu gjejmë udhëzime edhe për pranimin e lutjeve. Në qoftë se ne do të përmbahemi porosive të Zotit të Lartësuar और उसकी तरफ से आने वाले dhe do t'i veprojmë sinqerisht me një zemër të qiltër mbi të, atëherë sigurisht edhe Zoti do të dëgjojë dhe do të pranojë lutjet tona. और हमें सुख पहुंचाने Nëse mitësia është e sinqertë, atëherë ये asnjë shok nuk pëlqen diçka të keqe, nuk pranon diçka të keqe për shokun e vet. उसके अहकामात Pra, nëse ये अहकामात edhe jo besimtarët përpiqen të jenë të sinqertë në mitësi, atëherë Zoti I cili është më besnik se çdo kusht tjetër, si mund të dojë të keqen për robën e tij të dashur. चट्टी समझना अल्लाह ताला Pra, के फैज से अपने आप को महरूम करने वाली बात njeriu fiton dhe tërheq है कि हमें जिंदगी mëshirën dhe bekimet e Zotit इस दुनिया में भेजने वाला खुदा përmes një besimi të qiltër. जो इस दुनिया में भेजने वाला है Ne në jetën tonë të përditshme ne shohim që në qoftë se kemi një shok të sinqert dhe besnik, edhe ne kemi besim tek ai, यानी मैंने atëherë इंसानों को në qoftë se gjendemi në një situatë që na duket e dëmshme apo me zarar, इसलिए पैदा किया है कि वो मेरी इबादत atëherë edhe në këtë situatë njeriu kujton, njeriu mendon që me që ky filani është shoku im I ngushtë dhe I besnik dhe I sinqert, atëherë duhet të ketë diçka që unë nuk e di, तो ये por ai kur nuk më të mendoj që shoku I tij kishte dashur, kishte synuar diçka të keqe për të, कि हर नमाज kishte pëlqyer diçka të dëmshme për të. Pra, në qoftë se ne sillemi në këtë mënyrë në jetën tonë shoqërore, atë si mund të kujtojmë dhe si mund të mendojmë për Zotin që ai dëshiron të na shkaktojë dëm? काम है कि अल्लाह ताला के अहकामात को अपनी तमाम तर ताकतों के साथ Pra, जलाने की njeriu mund ta mendojë kështu vetëm atëherë kur ai nuk vepron sipas porosive të Zotit. जो जिंदगी का बुनियादी Pra, मकसद në qoftë se mitësia dhe marrëdhënia dhe raporti ynë me Zotin nuk është I sinqert, फायदा हमें है atëherë ne mund ta njeriu atëherë mund ta kujtojë maazallah që Zoti është I privuar nga atributet e mëshirës dhe mshurisë. बगैर भी कायम Maazallah është I pamëshirshëm. Ai mund të kujtojë që Zoti është I ashpër dhe mizor dhe ndeshkon pas një arsye. हम होंगे Megjithatë, तो उसके kjo thënie e dytë साथ sigurisht është e gabuar, është e gënjeshtër. Sigurisht Zoti I lartësuar është I gjithëmëshirshëm हमेशा ये dhe बात është bujar dhe mëkatfalës. Ne mund të kemi mangësi në mitësinë tonë, ne mund të kemi dobësi në veten tonë brenda gjendjes sonë shpirtërore, por që ne nuk pa arrim एक खालिस të bëjmë veten të denje për të tërhequr mëshirën dhe dashurinë e tij. ऐसे ही होते हैं जैसे Prandaj, për të tërhequr mëshirën dhe mëshurinë e tij, ne duhet t'i kushtojmë vëmendje gjendjes sonë shpirtërore, gjendjes sonë morale. Pra duhet të përforcojmë gjendjen tonë të besimit. और खुलूस और Kemi nevojë të përmbahemi porosive të Zotit të lartësuar. Edhe të konsiderojmë ato, pra porositë e Zotit si mëshirë dhe si mirësi për ne. रहनुमाई मिलती है Në qoftë se njeriu do t'i konsiderojë porositë e Zotit
si mëshirë dhe mirësi për të, atëherë ai kur nuk mund të mendoj për të thënë lam të mirë atyre. Pra, përkundrazi, ai përforcon besimin duke vepruar sipas porositë të Zotit. Ai i ngulmon ato, i rënjos ato në shpirtin e tij. Shpeshherë në punët shtetërore ndodh, sepse njeriu e konsideron si diçka e imponuar, e detyruar, si job. Prandaj shpeshherë kur lajmërohet që do të vinë drejtor për kontroll, atëherë njerëzit në punësi gjenden në një hall, në një telash të vërtet. Ata përpiqen dhe i luten Zotit që drejtorët të mos vinë, edhe ata të shpëtojnë dhe të lirohen për kontrollit të tillë. Ndërsa Zoti i lartësuar dhe porositë e Zotit të lartësuar nuk janë si të tillë. Ato janë plot mëshirë, edhe mos zbatimi i tyre është shkatrim për njeriu. Zoti, çdo porosi e Zotit buron nga mëshira e tij dhe lë vetëm mëshirë. Tani është çështja e namazit. Në koha e namazit, çasti i namazit nuk vjen që njeriu vetëm të fitojë liri për saj, apo të shpëtojë për saj, apo të dëbojë atë. Po ashtu është Ramazani nuk vjen që ne të kalojmë kuturu atë. Agjërimet janë të detyrueshme. Me që agjëron dunjaja, atëherë le ta agjërojmë edhe ne. Po kështu janë edhe ibadetet të tjera. Ato nuk janë me qëllim që njeriu të imitojë ato, që me që gjithë mjedisi, gjithë shoqëria po bën ato adhurime, prandaj le t'i bëj edhe unë, le t'i krye edhe unë ato, edhe të shpëtoj veten. Por, përkundrazi, besimtari i vërtet përpiqet t'i ruaj ato adhurime, ato porosi. Pra, nëse besimtari i fal qoftë një falje me sinqeritet të plot, atëherë namazi kur nuk i ndahet shpirtit të tij. Ai fiton një kënaqësi të veçantë që e tërheq vazhdimisht ndaj faljes, ndaj kryerjes së faljes. Ai ndon se thot selamu aleikum pas përfundimit të namazit, por nuk e thot këtë sepse shoqur se fituam, që morëm leje, që morëm liri nga namazi, por ai e thot këtë duke konsideruar si porositë e Zotit të lartësuar. Po kështu, edhe Ramazani nuk ndahet nga besimtari në këtë mënyrë. Besimtari nuk e kalon Ramazanin në këtë mënyrë. Hazrat Kalifi Djutri Dil Kalano thot që në vendin ton përdoret një shprehje mbaj agjërim. Pra, kjo është një shprehje e bukur, sepse ata nuk e përcjellin agjërimin, por e mbajnë atë, e ruajnë me veten. Pra, agjërimi duke qëndruar tek ata u sjell edhe mëshirë dhe bekime të tjera të Zotit. Është një hadith ku thot profeti sallallahu alajhi wasallam që nëse besimtari bën një gabim, atëherë veprat e tij të mira bëhen mburojë për të dhe shpëtojnë nga pasojat e shkatrimit. Pra, njeriu duhet të konsiderojë për çdo virtyut, për çdo mirësi, që ajo nuk është për t'u larguar. Edhe dobia e saj gjendet vetëm atëherë kur ajo mbetet e qëndrueshme në zemrën e njeriu. Prandaj edhe Kurani famlar thot wal baqiyatu salihat. Thot veprat e mira mbeten për herë dhe janë të pashtershme, janë të qëndrueshme. Prandaj ai Ramazan që ne kemi kaluar duke bërë veprat e mira mbetet për herë, për gjithmonë. Këto ditë padyshim do të kalojnë. Por derisa ato vepra që u rënjosën në karakterin ton fal këtij Ramazani nuk do të lejojnë që Ramazani të largohet prej nesh. Pra, derisa ato mbeten në karakterin ton, ato vepra të mira, ato nuk do të lejojnë që Ramazani të largohet nga ne, të shkëputet, të ndahet nga ne.
Pra besimtari duhet të synojë për të kthyer çdo vepër të mirë në diçka që mbetet për gjithmonë. Ditët kalojnë, por Ramazani le të mbetet. Ramazani është një ibadet, edhe ibadeti nuk kalon. Ai mbetet. Ai mbetet në zemrën e njeriu, jeton dhe banon në zemrën në shpirtin e besimtarit. Pra, një besimtari vërtet ka nevojë që të strehojë Ramazanin në zemrën e tij, në shpirtin e tij. Prandaj profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë se nëse robi bën një vepër të mirë, vihet një shenjë e bardhë në zemrën e tij. Në qoftë se bën një vepër tjetër të mirë, atëherë shtohet edhe një shenjë e bardhë mbi shpirtin e tij. Pra, njeriu derisa vazhdon të bëjë vepra të mira, i vjen një çast kur e gjithë zemra e tij bëhet e bardhë. Po kështu ai që bën diçka të keqe, i vihet një njollë e zezë në zemrën e tij. Edhe në qoftë se ai vazhdon të bëjë vepra të këqija, atëherë vjen momenti që gjithë zemra e tij bëhet e zezë. Pra, të dyja veprat, qofshin ato të mira apo të këqija, ngjeshen dhe bashkohen në zemrën e njeriu. Dhe ato vendosin shenja në zemrën e tij. Prandaj ne duhet të përpiqemi që të mbledhim dhe të grumbullojmë vepra të mira në zemrën tonë. Ato vepra të mira që ne u përpoqem për të realizuar gjatë këtij Ramazani, ne duhet të përpiqemi për të mbajtur ato në shpirtin tonë, në zemrën tonë. Pra, qëllimi i Ramazanit është që të mbushim zemrën tonë me mirësi dhe virtute. Ramazani nuk vjen në jetën tonë vetëm me 29 apo 30 ditë për një periudhë të shkurtër. Pra, këto ditë vinë dhe kalojnë siç janë muajt të tjerë. Por ky muaj i ibadeteve, ky muaj që në solli ibadete, edhe vepra të mira, edhe në tërhoqi, në nxiti për të bërë ato vepra të këndshme, të pëlqyera, ne kemi nevojë të mbledhim dhe të ruajmë ato në zemrat tona. Ajo që mbetet në zemër dhe në shpirtin e njeriu, askush nuk e rëmben dot. Derisa njeriu nuk e dëbon vetë dhe nuk e shkul atë. Pra, besimtari është i detyruar, i duhet të vlerësojë dhe të çmojë bekimet e Zotit. Prandaj ne duhet të dimë dhe duhet të mbajmë mend që kjo xhuma nuk ka ardhur që ne ta falim atë edhe ti themi lam të mirë Ramazanit, edhe ti përcjellim Ramazanin. Por kjo xhuma ka ardhur me qëllim, në qoftë se ne duam të përfitojmë nga bekimet e saj, ka ardhur që të ruajmë atë, që të strehojmë atë në zemrën tonë. Profeti sallallahu alajhi wasallam ka konsideruar dhe ka quajtur ditën e xumas si dita e Bajramit, si një lloj Bajram për muslimanët. Edhe sipas haditheve vjen një çast në atë ditë kur të gjitha lutjet e besimtarit pranohen veçanërisht. Prandaj ne duhet të përfitojmë nga ai çast që gjendet në këtë xhuma, në këtë ditë. Pra, besimtarët e sinqert, sidomos një musliman ahmedian, nuk duhet të vi për të falur këtë xhuma me qëllim, duke kujtuar që ai po lirohet nga një bar i rënd, edhe duke për të falendruar Zotin që shoqëruar që shpëton nga një detyrë. Por ai do të mendojë dhe çdo musliman ahmedian ka ardhur këtu për të falur me qëllim që të lutet Zotit në këto çaste të bekuara për ato pak ditë që janë mbetur këtij muaji. Pra, o Zot, ruaj esencën e Ramazanit, ibadetet e tij dhe veprat e tjera të mira në zemrën tonë dhe ato kur mos u ndafshin prej saj. Pra, në qoftë se ne do të vlerësojmë Ramazanin në këtë mënyrë, dhe do të vlerësojmë këtë xhuma të fundit të Ramazanit në këtë mënyrë, atëherë sigurisht kjo e xhuma do të jetë gjithmonë bekimdhënëse për të tjerët. Por nëse pas këtyre 3-4 ditëve
Kur Ramazani ndahet për ne dhe ne ti harrojmë edhe ato vepra të mira që kishim realizuar gjatë tij, atëherë kjo do të jetë një fatkeqësi për ne. दूसरे महीनों में भी आते हैं। Në dunja kur babai ndahet nga djali ose ama ndahet nga i biri ose vllai nga vllai ose जिनके बजाय ose nga shokët तो जो दिलाता है ose nga të afërmit, अपने दिलों में ata nuk gëzohen, nuk kënaqen. और Pra ndarja gjithmonë është महफूज हो जाए, e hidhur. दूसरा छीन नहीं सकता। Pra ne kënaqemi kur ndahemi dhe kur largohemi nga armiku, nga kundërshtarët. Ndërsa बस एक një besimtar i sinqert nuk mund të kënaqet kur ndahet nga Ramazani. नाम की कदर करे। Kush mund të kënaqet kur ndahet dhe kur shkaputet dhe kur largohet nga bereqetet, nga bekimet? को पढ़कर A ka njëri që kënaqet kur privohet nga bekimet? विदा कर दे। Ai që kënaqet duke u ndarë nga bekimet mund të quhet vetëm i fatkeq. इसलिए आया है Prandaj sot secili nga ne duhet të lutet Zotit अगर हम चाहें që për asnjë çast të jetës së tij të mos ndahet nga çastet e Ramazanit. के लिए Prandaj दिल में कायम ne gjithashtu duhet të kushtojmë vëmendje करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने qëllimit të Ramazanit, मुसलमानों के लिए edhe ईदों में esencës së Ramazanit. और इस दिन में Allah thot në Kur'an, मुताबिक Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Pra खुसूसी के साथ muaji Ramazanit është ai në të cilin इनसे हमें फायदा u zbrit Kurani. Pra ato ditë të bekuara në të cilat zbriti Kurani quhen Ramazan. होना चाहिए। Dhe kur Kurani pushoi së zbrituri, ato nuk janë më ditët e bekuara, por janë ditë të terse. रमजान की सूरत में हम Prandaj besimtarët kanë वो आज चल रही है për detyrë që gjatë këtyre ditëve të Ramazanit कि इन të kushtohen me një vëmendje dhe me një angazhim të veçantë ndaj leximit të Kuranit famlar dhe ndaj mësimit të tij. Edhe të bëjnë këtë praktikë si një pjesë të pandashme të jetës së tyre. Madje gjatë gjithë vitit të vazhdojnë të lexojnë Kuranin dhe të veprojnë sipas tij. Qëllimi i vërtet i zbritjes së Kuranit do të arrihet vetëm atëherë और वो kur ne e bëjmë si pjesë e pandashme të jetës sonë. आज से अगर आज हम Të hapim zemrat tona तो आज के जुमे që Kurani të zbresë mbi të, edhe të ruajmë atë në zemrat tona, तो आज के जुमे का me qëllim që të përfitojmë nga mësimet e tij në çdo kthes të jetës, në çdo çast të jetës sonë. 3-4 दिन के बाद Zoti na mundsoft से चला जाए që këto të kudesemi भी हम भूल जाएं edhe të kushtojmë vëmendje ndaj këtyre dy çështjeve që unë sot ju kam parashtruar. बेटा बाप से Zoti na mundsoft बेटे से që të kuptojmë rëndësinë e tyre edhe esencën e tyre हकीकी दोस्त अजीज हों dhe Zoti na mundsoft që nata jon e kadrit të na çojë drejt arritjeve dhe sukseseve më të larta. Edhe ne रमजान के जुदा të arrijmë esencën e tyre reale. खुश Dhe kjo gjumaja lamtumirës, pra gjumaja fundit të Ramazanit, mos u bëft gjumaja që mbyll bekimet e Ramazanit, por ato bekime u bëfshin pjesë të jetës sonë जुदा होने पर खुश हो dhe na mundsoft जो बरकत që të përmbushim gjithmonë qëllimet e zbritjes së Kuranit famlar. Po kështu, आज हम में से siç jam shprehur ये दुआ करनी fillimisht për gjendjen e muslimanëve palestinez, lutuni veçanërisht për këtë. Allahu u lehtësoft gjendjen dhe situatën हमें हमेशा dhe गौर करते रहना चाहिए Zoti shpërtoft nga रमजान क्या gjendja e vështirë और इस në të cilën ata gjenden. अल्लाह ताला ने हमें बताया Amin. वो ये है Pas namazit do të udhëheq një जैसा कि मैंने पहले खुतबे में रमजान का जिक्र किया था namazin e gjenazës në mungesë. Kjo gjenaze është i të ndjerit Naimullah Khan sahibit जिनमें i Kirgistanit, रमजान के लाभ i cili ndroi jetë और जब कुरान का नज़ूल बंद हो जाए me datën 21 korrik 2014 वो तो फिर मनहूस दिन nga një infarkt. कि इन दिनों में Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. और सीखने Ne jemi të Allahut dhe tek ai do të kthehemi. का हिस्सा बनाते रहें Ai सारा साल कुरान पढ़ने की तरफ तवज्जो दें kishte arritur सारा साल इस पर अमल të realizonte shërbime dhe sakrifica të veçanta
për themellimin edhe për përforcimin e xhamatit në shtetet e Azisë qendrore, edhe veçanërisht në Kirgistan. Ai madje shërbeu në detyrën, në cilësinë e zëvendës presidentit të xhamatit të Kirgistanit, kur kalifi I Rahimullah Alej kishte bërë thirrje antarëve të xhamatit që të shkonin në vendet e Azisë qendrore për të bërë tregti atje, pra të vendoseshin atje. Atëherë edhe ky I ndjeri Naimullah Khan sahibi I u përgjigj thirrjes së kalifit. Ai shkoi atje me qëllimin e tregtisë, por arriti të bënte të shërbente edhe besimit edhe fesë. Ai ishte gjithmonë I gatshëm në çështjet e xhamatit, edhe u jepte përparësi dhe e përsi detyrat e xhamatit mbi të gjitha detyrat e tjera personale. Edhe pse situatat e atyshme ka qenë e pafavorshme, ka qenë të pafavorshme dhe të vështira për të, ai vazhdoi që të shërbente atij misioni deri në fund të jetës së tij me sinqeritet dhe përulësi. Ai ishte shumë I kujdesshëm për namazet e 5 vaktet e detyruara dhe përveç tyre falte dhe namazin e natës, jepte lëmosha edhe përveç thirrjeve të ndryshme dhe arkave të ndryshme, ai merrte pjesë në të gjitha lëvizje që parashtroheshin nga xhamati, nga kalifët, dhe ofronte dhe bënte sakrifica të mëdha financiare. Ishte njëri shumë I sinqert, I shumë I dhëmshur, I thjesht, edhe një shërbëtor besnik I kalifatit. Të gjithë ata misionarë që kanë shkuar atje dhe kanë pasur vështirësi të mëdha, kanë shprehur që ai ishte shumë I kujdesshëm për ta edhe kujdesa edhe për mikpritje. Pra të gjithë ata misionarë që janë shprehur që ai ishte shumë I guximshëm edhe shërbente xhamatin me për çështjet e xhamatit, punonte me guxim. Ai luajti rolin kyç në blerjen e shtëpisë misionit në Kirgistan. Kishte bërë vësijat, ishte pjesëtar I sistemit të vësijatit. Kishte 2 bashorte, pra njëra është nga Pakistani kurse tjetra është me origjinë ruse. Ka lënë pas 2 vajza dhe 4 djem. 2 djemt e tij janë nga bashortia ruse, edhe ajo, pra bashortia e tij me origjinë ruse që jeton në Kirgistan, ka shprehur dhe ka vlerësuar karakterin e tij që ai mbrojti gjatë gjithë jetës. Zoti I mëshiroft dhe ja falt, dhe Zoti ndihmoft edhe bashortet e tij dhe fëmijët e tij qofshin gjithmonë të lidhur me kalifatin edhe me xhamatin, edhe Zoti mundsoft që të vijojnë të përjetësojnë mirësitë dhe virtytet e tij në jetën e tyre. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر